Familia Bazelli për 30 vitesh jeton në qytetin e Pogradecit. Kjo familje internuar në kampin e Fierit është rikthyer sërish në qytetin e Pogradecit që në vitet 1992. Në vitin 1994, familja është vendosur në shtëpinë ku jeton edhe sot, pranë kopshtit Persefoni Treni. Zonja e shtëpisë shpreh shqetësimin se në datën 4 prill, dy të moshuarit duhet të dalin nga shtëpia. Zonja Bazelli shprehet për televizionin Sot 7 se për të kjo është internimi i tretë që po përjeton. Të dy të moshuarit i bëjnë apel qeverisë, por edhe bashkisë Pogradec, që të lejohen dhe në vazhdim të jetojnë në shtëpinë e tyre, pasi nuk kanë ku të shkojnë dhe mosha në të cilën ata ndodhen bën më të vështirë gjendjen e një banese tjetër. 92-shin kam erdhur këtu. Në Pogradec, erdha në vendin tim, isolla fëmijët, nuk i lasha në kamp të ndrenimit. Isolla këtu në Pogradec. Si përfundim, muar nga Kalaja, fare fisi burrit. Ne nga vendosë në këtu, imi me dy vendimit këshillit bashkuar. 94 ka marrë vendim, si Ibrahim. 94? Një herë imi ndrenuar, një herë imi dëbuar, ta shi prapo në nëzjerim për jashta. Ku të vete të përplak? Ku të përplak? 94 u zonë të tërë këtë nartë. Ishe vendimi bashkisë, nësë në nëzori, të tërë në zorë këtu. Mëre vishë, po të ishe këj pëse në nëzjerëne, qarka? Ku të vete? Mi e vendimi provizor. Si gazetar, e që shikojnë dokumentat atje? Në tonë si kini dokumentat. Ku janë atje? Ju i kini futur për të legalizuar. Po. Sa vit kini që jetoni këtu? Po që në vit e dyshin. Që në vit e dyshin. Në vit e katër zëjtë. Që është matë. Vendimi dytë. Në vit e katër është vendimi dytë. Ata i kënë nga kalaj unë, po vendosë atë. Parë nuk kam thënë pse u nxjerrin, cilë është arsye që u nxjerrin? Na duhen se kemi kopsht. Kemi marr letër nga arsimi, nga lëshia, nuk pi ujë. Po të duash ti tregojmë. I kemi letrat, nuk na duhen këto shtëpi. Të dy të moshuarit i bëjnë apel qeverisë, por edhe bashkisë Pogradec, që të lejohen dhe në vazhdim të jetojnë në shtëpinë e tyre, pasi nuk kanë ku të shkojnë dhe mosha në të cilën ata ndodhen bën më të vështirë gjetjen e një banese tjetër. Kryetaret bashkisë. Nën kryetaret bashkisë. Beja, do me thëna, ku të vete të përplasim? Është ndrenimi i tretë, që po e ndrenojmë, unë e që e ndrenim, përsëri. Më vjen letra me vullat vulloksur, datën 4 dalish, që është jo letra që më vjenë?